Po nuk besoj që ka ndodhur diçka dje e re përveç asaj tash e thoja, nëse qartë sa apo. Nëse tash 26 herë është propozimi duke u votuar, kështu që besoj që ka thonë diçka e re. A ka rënë poshtë jo marrëveshja juaj në këtë rast? Ajo që unë mund të thonë është si do që tjetë. Vendi duhet me pasë një shumicë parlamentare. Nisma ka ofruar një si me thoni mundësi që ne besojmë me qenë përgjeshëm për faktin që vendi duhet me pasë institucione pavarësisht si e qysh bëhen, pavarësisht çfarë shumica ndërtohen. Partitë politike në fund ditës secili e përgjegjësinë e vet dhe pozicionimin e vet. Ne kemi dashur që duke kuptuar situatën, nevojën e pasjes së institucioneve, duke kuptuar që institucionet krijohen vetëm përmes shumicave parlamentare, duke respektuar pozicionimin dhe vullnetin e qytetarëve të Kosovës, ne si parti politike, me ato mundësi që kemi dhe votën që e kemi dashur që të jemi të përgjeshëm para votuesve edhe të nisëve, po dhe qytetarëve të Kosovës, duke e dhënë një mundësi. Të tjerat, secili merr përgjegjësinë e vet. Unë jam i bindur që Kosova shumë shpejt do të ketë institucione të reja. A mendoni që ka ndërkohë që ajo marrëveshja gentlemanit? Sigurisht që po, gjithmonë deri do të krijohet, si më thonë, shumicë parlamentare. A mund të llogaritet në 3 votat e nismës pa u bërë juve kryeparlamentar? Përkushtimi i gjithë, unë besoj që është për të ndërtuar institucionet, për të realizuar ky përkushtim, natyrisht duhet shumicë. Dhe po, shpresoj që po, që do të ndërtohet një shumicë parlamentare. Derisa nuk ka ndryshim të gjendjes, sjellja jonë në parlament do të jetë e njëjta si ka qenë deri më tani. A llogaritet në 3